Paparam. Filloi dridhje. Ja, u bën, u bën. Po të lëm duket. U bën. 10. Para, para, është bërë me kohë në 10 sekonda. Jo, s'është me gong. 7. 6. Jo, jo. Ti po gjykon integritetin e vllait madh. Ja, është. Bëra gabim vetëm 3 sekonda drejt. Ja, pse do rri dhe pak. Do rri dhe minutë. Jo, jo, hajde tani do rri. Tani se e tepron kot. Bravo Gerta. Hajde tani. Në ma ta fusim brenda. E tepron kot. E teproj, maj. Tregoj fort. Dani, e kishe boti? E kishe boti? Se di ca mund t'jetë, Si ale Dani. Po Dani. Këtë plan kohë. Na pa jo të bësh jo, këtë? Do përpiqesha. Okej, Daniela. Jo, s'tem kur. Daniela është misioni tret. Kujdes. Me diplomaci, Danja do përpiqesh ta bënte plan. E, pusho aty, në lera. Nga diplomacia që ke. Diplomacia. Prita dëgjoj. Po ku e ke kulturën që thua pusho? Atje Po pse thua budalliqe o Gerta? Unë s'të thash budalliqe. Madje u përpoqa të ndihmoja. Po pse thua ama Po të vazhdo, vazhdo. Budalliq se thua ti o surrat është e dje. Ajt pusho këtu. Respektojmë zarfi. Ç'është ky fjalor mi goc? O vajza me kulturë. Atëherë thot, realizoj një reklam për Supradin, Supradin e ka po, ndërkohë që fshin oborrin vetëm me mimika dhe lëvizje. Sa më kreativ, aq më mirë. Hajde tani. Hajde tani. Ndërkohë që fshin oborrin. Po, ndërkohë që fshin oborrin, më duhet një fshes, më duhet një fshes. Merr fshesën tani, hec. Merr leckën. Fshes, Se ka lezet. Vrapi Dani. Vrapi Dani. Po është lehtë, më duhet fshes. Oh, Fshes, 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 ku keni lënë fshesat ju, ha, gët.